Pan Dilaço. Sapo dëgjon emrin e tij të vinë ndërmend maratona e këngës popullore, Gjeniu i vogël, këngët e shekullit, historime zhurmuese njësër programesh të tjera, të cilat mbajnë firmën e tij. Skenaristi, regjizori, prezantuesi e producenti i njohur, nëpërmjet ekranit të televizionit Klani ka dhuruar publikut shqiptar njësër produksionesh që zor që të shiten nga mendja. Këngët e shekullit tashmë është një spektakël unikal që ka krijuar tradit. Perlat e muzikës shqiptare dhe botërore interpretohen nga artistët më të mirë të vendit. E në një aventurë të tillë artistike, në shpirtin e popujve që kanë bërë historinë e këngës, nuk ka si të mungojnë edhe emra me Z në skenën ndërkombëtare. Live në teatrin e Radio Televizionit Klan, 100 këngë, 100 perla për çdo edicion, një patent televizive e veçantë e me spektër të gjerë në përbërjen e të cilit nuk mungon reality show, talk show, talent show e të tjerë. Gjithë banorët të Tiranës marrin pjesë në mitingun e madh të miqësisë shqiptaro-sovjetike. Historime zhurmues është një tjetër format original nga Pan Dilaço, një udhëtim ndër vite ku gjithçka është e dokumentuar me materiale nga shtypi, e ilustruar me kronikat e kinoditare dhe ose letërsia, me personazhe reale, biografia e të cilëve është historia e vërtetë e vendit. Në rastin e festës së ushtrisë së 10 korrikut, kryesia e Këshillit të Përgjithshëm të Shnumit organizoi në Tiranë një garë motokrosi. Momente të rëndësishme nga politika, jeta sociale, ekonomike, arti, kultura e kinemaja, e liqmja dhe e paliqmja, i përcillen publiku në përmjet fakteve të thëna nga ata që jetuan. E ndërko, spektakli mëj madhi talenteve të vegjël, Gjeniu i vogël, i jep mundësin fëmijëve të kthehen në yje. Nga gara më e hëshme live e zërave më të bukur, janë zbuluar fëmi, interpretimi të cilve më vonë është ndjekur me emocion dhe në skenat ndërkombëtare. Ndërkohë që artistët e veqër gjykohen nga një juri profesioniste, teleshikuesit argëtohen me një spektakl magjik. Formula e gjetur e programit me protagonist fëmijët, e që i drejtohet një audiencë të gjermoshesh, ka përfshirë në edicionet e tij të gjithë ciklet shkollore dhe qendrat kulturore të fëmijëve nga Shqipëria dhe Kosova. Gjeniu i vogël konsiderohet si një prej arritjeve më të suksesshme në produksione televizive të kohëve të fundit. Pan Dilaço, i cili e filloi karrierën televizive si redaktor letrar e skenarist në redaksinë e programeve artistike në televizionin shqiptar, është sot një ndër emrat që i ofron publikut një gamë të gjerë spektaklesh mbreslënëse.